Përshëndetje të nderuar. Ata të cilët luftën në Ukrainë e lexojnë vetëm duke u bazuar në burime informative perëndimore, pamja e gjendjes së atjeshme domosdo se do t'ju del e mjegulluar. Sikur që ju del e mjegulluar bile edhe karikatur atyre që bazohen vetëm në burime ruse dhe proruse. Pamjen e qartë e shohin ata të cilët përcjellin të dy burimet në mënyrë objektive i lexojnë dhe analizojnë, si dhe bazohen në analizat serioze të ekspertëve për çështje ruse, ukrainase dhe të politikave ndërkombëtare. Në këtë video të sotme do të flas për konstelacionet SHBA, Rusi, Ukrainë dhe Turqi dhe çfarë mund të nxjerrim nga këto katër kënde të këtij katërkëndshi. Po e filloj një, mos të them kësaj radhe historik, por një analizë të zhvillimit të ngjarjeve në 2 dekadat e fundit, e sidomos të raporteve amerikano-ruse për të dalë tema edhe më e qartë. Në fund do të jap rezumen dhe mendimin tim personal se çfarë do të bëhet me Ukrainën dhe çfarë roli do të luan Turqia në të ardhmen e Ukrainës dhe të vendeve përreth detit të Zi. Kështu, miq të respektuar, marrëdhëniet ruso-SHBA janë një ndër çështjet sot më të përfolura, më të debatuarat dhe më të dyshimtat e mbase edhe më të paqartat në politikën e jashtme të BE-s, të SHBA-ve Rusisë dhe të vendeve të fuqishme të botës, të cilat në një mënyrë apo tjetër kanë interesat e tyre të ndërthurën apo të interesohen për Ukrainën. Baticat dhe zbaticat e sanksioneve, si dhe akuzat e ndërsjella midis SHBA-ve dhe Rusisë javën e kaluar, sqarojnë apo sugjerojnë se ne njerëzimi, kjo epokë tani, duhet të mësohemi me këtë situatë edhe për një kohë të gjatë. Sigurisht se një pjesë e rëndësishme e kësaj gjendje kështu dhe me të cilën duhet të mësohemi lidhet me pavendosmërinë kronike dhe kontradiktat që politika e jashtme amerikane ka shfaqur në raport me Rusinë në 2 dekadat e fundit. Përse është fjala, dëgjojeni me vëmendje. Për më shumë se 30 vjet, SHBA-t nuk kanë qenë në gjendje të vendosin se cilin drejtim të ndjekin në marrëdhëniet e Washingtonit me Kremlinin. Lufta e ftohtë mbaroi, pati afrime të herpashershme midis udhëheqësve amerikan dhe rus, perdja e hekurt sikur u zhduk, megjithatë sa kaq u dolën në shesh mosmarrveshjet dhe interesat kontradiktore të këtyre 2 kombeve, të cilat përcaktojnë dinamikat e marrëdhënieve ndërkombëtare gati se në 100 vjetët e fundit. Ditët e vjetra të marrëdhënieve 2 palëshe amerikano-ruse tani më po shihen dhe po rikthehen sërish për të trajtuar dhe për të pasur çfarë ndodh sot dhe çfarë do të ndodh me rajonin edhe në të nesërmen. Presidentët amerikan deri më tani nuk ka qenë në gjendje të vendosin se si të veprojnë në veçanti me Putinin.
i cili, si gjdihet, është duke e sundua Rusin për 2/3 e 3 dekadave të fundit. Derisa fantazma e Rusis qëndron mbi qeverit evropiane dhe të shumë shteteve të botës, si një fantazm politike, ekonomike, diplomatike dhe strategjike, shumica e llogarive strategjike që janë bërë në Amerikë dhe në Bashkimin Evropian po rezultojnë të pafryqshme. Përtej kësaj, miq të nderuar, kulqedra e quajtur Kaliningrad është sikur lëkura e ujkut mbi kokën e qengjit që as nuk e le rahat e as nuk e le të rritet dhe zhvillohet qengji si duhet. Raketat supersonike dhe armët më të sofistikuara të Rusia i ka dislokuar pikërisht në Kaliningrad. Nga Kaliningradi, mos thash zoti, Rusia është në gjendje të godas me raketat e veta çdo centimetër në çdo cep të kontinentit të Evropës. Evropa nga Kaliningradi është sikur një objekt i vogël në pëllëmbët e Rusisë. Imazhi i Rusisë në rafshin publik asnjëherë nuk ka mund të normalizohet në mënyrën se siç e dëshirojnë evropianët dhe SBA. Derisa Hollywoodi për një kohë jo të shkurt, bajagit gat, e ka portretizuar Rusin dhe personazhet ruse vazhdimisht si të këqij, natyra e këtyre imazheve dhe këtyre personazheve nga perspektiva e keqbërjes ndryshonte dhe valvonte midis pozitivitetit dhe negativitetit në raport me SBA. Në përgjithësi, shikuar, bandat kriminale si Wagner dhe Wagnerat të tjerë, të cilët ende veprojnë, shumë herë i kanë trazuar interesat amerikane, sidomos në këto 3 dekadat e fundit. Ndërhyrja e mafisë ruse kanë gjallë frikë tek amerikanët e dislokuar në Amerikën Latine, në Afrikë dhe aty këto edhe në për vendet arabe. Ndonjëherë kontrabandistët e armëve bërthamore ruse kërcënonin botën e ndonjëherë tjetër grupet ushtarake paramilitare ruse sfidonin gjithsesi interesat amerikane edhe në cepet më të larta të globit. Rezultati ishte se një enigmë e paqartë ruse për çdo president amerikan në këto 20-30 vjetët e fundit doli e pasgjidhur, e pakuptuar dhe me pamundësi për ta vënë mbi tavolinë dhe me skalper për t'i larguar kanceret të cilat po i dëmtojnë interesat amerikane në botë. Nisur nga George W. Bush. Në fillim kur erdhi në shtëpinë e bardhë, ai e pati thonë një fjali të çuditshme që masanej i bie pishman duke vepruar dhe ndërvepruar me Rusinë. Ai pati thonë kështu: kur e shikoj në sy Putinin, mund ta lexoj shumë drejt edhe shpirtin e tij. Megjithatë, më pastaj thot se edhe ankohet se Putini e kishte mashtruar rënd. Për Putinin miq, një nga problemet kryesore me të cilat nis dhe rinis kjo luftë e ftohtë dhe kjo armiqësi ruso-amerikane
fillon me revolucionin portokalli në Ukrainë dhe me mbështetjen e shëbave që po ja jepte këtij revolucione. Jo rastësisht, paragrafin e parë e thash se ata të cilët e shikojnë konfliktin Ukrainë-Rusi vetëm nga burimet perëndimore, pamja është e mjegulluar. Më e mjegulluar dhe karikatur del nëse e shikon vetëm këndej, nga pala proruse. E qartë duket vetëm në syrin e atyre, të cilët edhe kanë njetin të jenë objektiv, por edhe në mënyrë objektive, në mënyrë të moralshme, akademike, i shpjegojnë gjërat ashtu që opinioni ta kuptoj realitetin. Por natyrisht të mos e thonë atë, edhe nëse është e vërtet, edhe nëse është objektive, nëse atë që do të thëtë dëmton vendin e vetë, shoqërinë e vetë, apo shkakton huti tek opinioni të cilën i cili e dëgjon. Gjithsesi, gjendjen e kuptojnë mirë, po e përsëris edhe njëherë, dhe ju porosis juve që kështu të mundoheni t'i lexoni ngjarjet së paku nga dy perspektiva, sepse vetëm kështu do të jeni në gjendje ta kuptoni realitetin e temës me të cilën merreni, dëshironi ta kuptoni apo që trajtohet para juve dhe në prezencë tuaj. Politikat e George W. Bush që promovonin demokracinë u perceptuan si një kërcënim i madh në Moskë dhe marrëdhëniet midis Washingtonit dhe Kremlinit hynë në një periudhë kësaj radhe turbulencash edhe më të mëdha se sa që ishte përgjatë kohës së luftës së ftohtë. Pse po them do t'i shikoni nga dy perspektiva? Ju kujtohet juve sigurisht sa edhe mua, se si përshkruhej situata në Ukrainë me revolucionin portokalli, si një e madhërishme që po ndodh aty, si një liri të cilën po e kërkon populli i Ukrainës, si një rrugtim drejt demokracisë, si një rrugtim drejt vlerësimit dhe respektimit të drejtave elementare të njerëzve. Por që në fakt ishte përpjekja e parë dhe serioze për ta turbulluar situatën në atë rajon në mënyrë që ta gjunjëzojnë Rusinë, gjithnjë duke besuar, apo gjithnjë duke harruar George Bush dhe presidentët që do të vinë më pastaj, se pikërisht George Bush është ai që ka thënë se kur e shikoj Putinin në sy, e lexoj shumë mirë shpirtin e brendshëm të tij. Por më vonë, pikërisht ky ankohet se Putini e kishte mashtruar rast. Pas Bushit, Obama, gjatë fushatës së tij, vazhdimisht fliste për Rusinë me një farë tone sikur të Rocky 4. Sylvester Stallone i përngjiste shumë George Bushit, por pas marrjes së detyrës, fillon një përpjekje që të zhvillon një politikë të re afrimi me Rusinë. Mënyra e shpërfaqjes së Rusisë para opinionit amerikan rezulton të ishte një, ta them, mashtrim parazgjedhor i Barack Obamas për t'i bindur qytetarët amerikan t'ja japim votën se Obama do të jetë shpëtimtari i shëbave nga fantazma e ariut polar, apo nga fantazma ruse. Megjithatë që
bëri përpjekje të zhvillonte një politik afrimi me Rusin, ky proces ishte shumë jetë shkurtër. Pasi Obama ndau atë videon, ju kujtohet, duke shijuar hot dog me Medvedevin dhe atë fjalimin, atë shakajen që e bën aty, marrëdhëniet midis Washingtonit dhe Moskës bien në një nivel tensionesh që e rikujtoi si asnjëherë më parë tani luftën e ftohtë të dikurshme midis dy superfuqive. Kriza e Ukrainës u bë një nga pikat më kritike tani të prishjes së marrëdhënieve midis këtyre dy vendeve. Pason aneksimi i Rusisë, i Krimes, nga Rusia, pasojnë sanksionet e ashpra dhe në mënyrë efektive më pastaj tendosen marrëdhëniet, tashmë edhe ashtu të tendosura. Kësaj tendosje i shton vaj në zjarr edhe më shumë pranvera arabe dhe maja e piramides arrihet nëpërmes skandaleve të Snowden. Ju kujtohet, nuk po kam kohë këto me i shpjegue të gjitha ato të cilat ndërthurën apo përmblidhen me disa emërtime të cilat i përmendi këto. Pranvera arabe, Snowden, Wikileaks, ajo tjetra, por që t'i dini në mënyrë të përgjithësuar. Ashtu sikur Obama tani, Trump, nga ana tjetër, nga një perspektiv tjetër, me një stil tjetër, Trumpi në vend që ta akuzon Rusin, tentativa për t'i rregullu, për t'i bo marrëdhëniet e mira me Putinin dhe me Rusin, nga George Bush, Obama, erdhëm të Donald Trump. Donald Trump, në vend se ta akuzon të Rusin, si që po bën të Biden dhe Partia Demokratike, Trump e akuzon vendin e vetë. Shëban se ishte tepër e ashpër me Rusin dhe se këtë situatë do të zgjidhim njëherë e përgjithmonë. Për mbështetësit e Trumpit brenda shëbave dhe jashtë, qëllimi i Trumpit lexohej njëjtë sikur puna e Nixon, i cili po dëshironte të arrinte një moment historik diplomatik Washington-Pekin. Të njëjtën politik Nixoni dëshiron të bëj edhe me Kinën, por edhe ai, edhe presidentët të cilët i përmenda, asnjëherë nuk ja arrin. Trump në këtë periudhën e parë, jo të dytën si president, besonte se përfshirja e Rusisë në një strategji të përbashkët sigurie me SBA-n do të ndihmonte Amerikën në luftën e saj kundër ekspansionit kinez, ku Trumpi si në periudhën e parë, si dhe tani, edhe ma me syqel, edhe ma qartë, po e sheh se kërcënimi serioz për SBA-n dhe për rendin botror nuk qenë kësh dhe nuk pas kësh qenë Rusia, por Kina. Megjithatë, miq, edhe kjo llogari e bëm në shtëpi, edhe në pazarin e Trumpit nuk doli siç besohej, doli e gabuar. Megjithatë, establishmenti, njerëzit për rreth e Trumpit vazhdimisht besonin në atë se çfarë është duke thënë Trump kundër Bidenit, sepse ishte interes i tyre që Partia Demokratike të dobësohej apo të bindej opinioni Amerikan, se Partia Demokratike dhe establishmenti i saj janë shkaktarët e krizave ekonomike, sociale, me emigrantët, me refugjatët, me kërcënimin nga Rusia dhe natyrisht me humbjen e betejës ekonomike me Kinën.
konferenca të cilat ishin parapar, midis Amerikanëve dhe rusëve, shumica e tyre anulloheshin pa ndonjë lajmërim paraprak deri në kohën e Bidenit. Bideni refuzon edhe kërkesën e faktorit ndërkombëtar për të takuar me Putinin në Gjenevë, megjithëse pas presioneve të mëdha e zhvillojnë një takim me ndërmjetës, por edhe kësaj radhe Joe Biden asgjë nuk arrin me bë përtej asaj që kishin bërë paraardhësit e tij president amerikan. Një nga aspektet dramatike të incidentit midis Amerikanëve dhe rusëve që lidhet me zgjedhjen e Donald Trump për president në periudhën e parë dhe dytë ishte se, përderisa demokratët thonin se Rusia i ka ndihmuar Putinit për të ardhur në pushtet, Trump e mbronte Rusien duke e goditur dhe sulmuar Partinë Demokratike Amerikane me një gjuhë që do të dohej ta përdorte me Rusin. Përse të gjitha këto fiskultura, miq, secili president amerikan në mënyrën e vet, sepse në esencë njerëzit përreth shërbimet sekrete amerikane, institucionet relevante e shihnin një ngritje, një fryrje, një fuqizim i Rusisë. Të futeshin me të në luftë nuk është punë e mençur, andaj mundoheshin të përdornin metoda për uljen e toneve, ose jo toneve, po për uljen e kokës së Putinit dhe të Rusisë me metoda t'i quaj të buta demokratike. Megjithatë, deri në ditët e sotshme vazhdon i njëjti avaz, të njëjtat, lejoni t'i quaj, gabimet të politikave amerikane, të cilat ose për shkak se nuk po mujnë me ndal, ose për shkak se rezultati këtyre gabimeve, Rusia vazhdimisht është duke u ngritur. Argumentin më të madh të një Rusie rrezik për rendin botëror, rrezik për interesat dhe të ardhmen e Evropës, rrjedhimisht rrezik serioz për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është vazhdimi i luftës me një tempo, sikur në ditët e para kundër Ukrainës. Dje raportohet për vrasjen e 1200 ushtarëve ukrainas. Para 3 dite, 2200 ushtarë. Para 10 dite shkruheshin në media 3650 ushtarë, ku sipas deklaratave të Donald Trump, të cilën e ka thënë më shumë se 2 herë, a unë 2 herë e kam dëgju vetë, se numri i ushtarëve ukrainas deri më tani ka kaluar, numri i ushtarëve të vrarë e ka kaluar shifrën 1 milion. Po kthena prap te Biden. Kur Biden i fiton zgjedhjet në vitin 2021, Departamenti për politikë të jashtme në kuadër të Partisë Demokratike kishte grumbulluar mjaft materiale, të cilat fakte, dokumente, të cilat flasin për paknatësinë amerikane dhe të State Departmentit, si dhe të shtëpisë së bardhë ndaj Rusisë që nga koha e administratës Obama. Ajo që i bën ekspertët e çështjeve amerikane të dyshojnë se
çfarë ka ndodhur, të mos arrin të kuptojnë është se me gjithë që këtë departament i kishte mbi tavolinë pikat kryesore të këtyre raporteve me Rusin, si nuk veproi Partia Demokratike në një drejtim apo tjetrin për ta ndalë apo parandaluar Rusin. Samiti i Zhenevës, ku për herë të parë tani më Biden dhe Putin takohen sy me sy, qëllimi kryesor i Biden ishte dhe e thot në atë takim që të krijohet një kornizë e cila do të siguronte një stabilitet strategjik, por që Rusia në asnjë mënyrë të mos pengoj punën dhe objektivat amerikane dhe të NATO-s. Nga ana e Putinit dhe e Rusis, kjo lexohet si përpjekje amerikane dhe ruse dhe e NATO-s për zgjerimin e territoreve dhe të influencës së NATO-s drejt kufive të Rusis. Natyrisht, lufta vazhdon deri në ditjet e sotshme. Mbështetja më pastaj ushtarake dhënë Ukrainës nga amerikanët dhe evropianët, si dhe sanksionet e vendosura ndaj Rusisë, sot i kanë zhyt deri në pafundësi vendosjet e marrëdhënieve SBA-Rusi, tani më siç po shihet në një gjendje të pakthyeshme. E them në një gjendje të pakthyeshme edhe pse Trump vazhdimisht tenton të rikuperoj këto marrëdhënie. Trumpi duke e goditur në mënyrën e vetë Zelenskin dhe duke e joshur her me fjalë të mira Putinin, i bëri përpjekjet më të mëdha edhe gjatë takimit të tij me Putinin në Alaskë, dhe nga ai takim më kanë filluar të bien nën ujë ato premtimet e Trumpit se do të ndalë luftën për 24 orë. Sot, derisa po e bojmë këtë video këtu, është dita e 250 e Trumpit në shtëpinë e bardhë. 250 herë 24 bojnë 6.000 orë. As pas 6.000 orëve nuk ka as shenjat më të vogla të një suksesi i Trumpit që ishte dhënë si premtim se do të arrijë për 24 orët e para. Po shihet se këtë fjali e thot për ta sulmuar Bidenin dhe administratën amerikane të deritanishme, por që ose nuk e paska ditë naiv në këto politika, ose e ka përdor këtë sentencë si mënyrë politike parazgjedhore për ta mund Partinë Demokratike. Në një ambient të këtij zhgënjyes, viktima më e madhe dhe e cila po paguan shtrejt është bërë kush? Populli i Ukrainës. Përderisa vendet evropiane miq, SBA-ja, po fajsojnë e çfajsojnë, bisedojnë, i bëjnë presion njëra tjetrës, vrasja e ukrainasve sa shkon e shtohet. Me triliona dollar, jo me qindra miliarda dollar, me triliona dollar do t'i nevojitën Ukrainës për rikuperimin e dëmeve që i ka ndodhur dhe për rindërtimin e vendit që u shkatrua nga një politik ekspansioniste pushtuese ruse
por edhe si rezultat i një ignorance të papar të një presidenti i cili nuk është në gjendje me thonë se ne nuk muj ma shumë, nuk dua ta vras popullin tim ma shumë, ndërsa shtetet të cilat kanë interesa që të mos e lejojnë Rusin të lëshohet nga Kaliningradi e janë dhe luftoni me Rusin, ose nga teritori im, ose nga teritori tjera. Kjo gjendje e tanishme e Ukrajinës, edhe nëse nesër ndalet lufta, do ta ketë shumë vështirë. Njëjtë siç do ta ketë populli hebrej dhe izraelitët pas përfundimit definitiv të luftës atje, që megjithëse që u nënshkruan marrëveshje, dje dhe sot makineria vrastare ushtarake e Netanyahut është duke bërë kërdi sërish mbi Gazën dhe popullin e pafajshëm dhe heroik në të njëjtën kohë të Palestines. Ajo që po shihet në teren miq dhe të cilën unë po mundohem të lexoj nga dy perspektivat dhe të i bazuar në analizat e ekspertëve dhe në ato leximet e mia që ja bëj situatës në Ukrainë për një kohë relativisht të gjatë, mua më del se në të ardhmen nuk do të ketë ditë të bardha më për Ukrainën, ndërsa një ndër përfituesit më të mëdhej do të jetë pikërisht Republika e Turqisë. Në këtë konstelacion miq, Turqia është akter i rëndësishëm sot, do të jetë edhe më i rëndësishëm pas përfundimit të luftës në Ukrainë, atë ditë kur do të përfundoj. Përse, ku e bazoj këte? Brigjet e detit të Zi puqen me teritorin verior të Turqisë, ndërsa grykat ka do të kalojnë në të ardhmen mallrat e Ukrainës, me të cilat ka shpresë të rindërtohet edhe njëherë Ukraina, si dhe mallrat e Rusisë do të kalojnë në për grykat e detit që janë në duart e Turqisë. Turqia më nuk është ajo Turqia e imponuar nga marrëveshja e Lozanos, që i bjen se Turqia është duke e pritur me padurim përfundimin e luftës për t'ju imponuar faktorit ndërkombëtar. Në këtë rast, sidomos Ukrainës dhe Rusisë, në mënyrë që të bëhet ortake dhe të bëhet partnere e padiskutueshme e mallrave ruse dhe ukrainase që do t'i shiten botës. Nëse jo sa SBA-ja, që vetëm me një të hapur të gojës Trump i futi në xhepin e Sahatit $500 miliard, Ankaraja, Turqia është e vetëdijshme se nga kjo gjendje tani në të ardhmen do të ketë përfitime shumë të mëdha. Për këtë arsye miq, duke i ditur këto konstelacione, e që më pastaj edhe filloi lufta e Ukrainës, Erdogan në $10 miliarda ka investuar për kundërshtimeve të opozitës, e sidomos të GHP-s, për kundërshtimeve dhe kërcënimeve të Evropës dhe Amerikës, e nisi hapjen e kanalit të Stambollit nga deti i Zi që të del në Mediteran dhe kështu të bëhet arteria kryesore në botë e lidhjes midis Azisë, mallrave aziatike, në këtë rast ukrainase dhe ruse, dhe Evropës, Afrikës dhe maton Atlantikut Amerikës. Në këto gjendje, jo në këto gjendje, po në këtë mënyrë, Erdogan në raport me kanalin e Stambollit, që nuk e dëgjoi askë, i përngjet shumë insistimit të tij dhe rezultoi me një fitore spektakolare të tij, që
Aja Sofien ta rihap edhe njëherë dhe ta bëj xhami. Pas 80 vjete e mbyllur dhe e shndruar në një muze historik. Presionet të llahtarshme ka pas Turqia, si për rastin e Aja Sofis, e të cilën Erdogan nuk e dëgjoi, por nuk arritën asgjë ta pengojnë me gjithë përpjekjet për grushtete, njëjtë kështu edhe për kanalin e Stambollit. Jo vetëm nga perspektiva e lindjes së mesme dhe nga perspektiva e Azis, jo vetëm shikuar në këto, por Turqia dhe Erdogan për Shaban dhe për Trump janë bërë dy mjete, dy faktor, dy miq strategjik pa të cilët Donald Trump dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në të ardhmen nuk do ta kenë lehtë realizimin e politikave të tyre në rajon dhe në për shumë vende të botës. Turqia, si e tillë, nga viti 2026 do të flasë jo vetëm nga pozita që është tani, por edhe si fuqia e dytë në botë me minerale të ralla. E se çka dënë të thetë kjo për Turqinë në raport me Amerikën, nga perspektiva e mineraleve të ralla, se deri ku mund të shkon puna dhe çfarë rëndësie kanë këto minerale të ralla, shikojeni tani përpjekjen amerikane dhe luftën amerikane ekonomike me Kinën, pikërisht për shkak të këtyre mineraleve të ralla. Gryka e Bosforit, e Dardaneleve dhe e kanali i Stambollit për të ardhmen e Turqisë, në raport me Ukrainën dhe Rusin, kanë thuajse të njëjtën vlerë sa do ta kenë edhe mineralet e ralla. Këtu po flasim për 41.6 trilion dollar në tokë, e mbi 100, pasi të përfundohen mbi 100 trilion dollar, e njëjta kështu paraforsisht nga si përfitime në të ardhmen, mund të flasim edhe për anën tjetër, Ukrainën, Rusin dhe vendet e tjera të Azis veriore, ku mallrat e tyre domosdo do të kalojnë nëpërmes Bosforit, Dardaneleve dhe kanalit të Turqisë. Mirupafshim.